Nga datat 28 prill deri më 1 maj, modeli I kombeve të bashkuara për Tiranën do të mbledhë 180 delegat nga rreth 35 vende të botës në kryeqytetin shqiptar. Emila Hoxha, sekretare e përgjithshme e modelit të kombeve të bashkuara në Tiranë, pasi flet për përvojën e saj si pjesëmarrëse 4 herë radhasi në modelin e kombeve të bashkuara, shpjegon qëllimin kryesor të platformës së kësaj organizate. Jemi përgatitur që të publikojmë mënyra të ndryshme përgatitjeje për delegatët, duke përfshirë këtu mënyrën se si ato duhet të bëjnë kërkime, se si të sillen si diplomat, pra si të jenë dhe të mësojnë se cilat janë hapat e diplomacisë, gjithashtu se si të përfaqësojnë në mënyrën sa më të mirë të mundshme shtetin e tyre. Modeli I kombeve të bashkuara organizohet në më shumë se 150 vende të botës dhe është pjesë e kurrikulave mosimore. Ky në fakt është një dhe nga qëllimet tona si staf që të nxisim pra shoqërinë civile, studentët, të rinjt, që të jenë sa më të përfshirë në aktivitetet të tilla, të rrisim frymën e tyre bashkëpunuese, të menduarit kritik. Sekretarja e përgjithshme Adela Makashi rrëfen sfidat dhe vështirësitë e organizimit të konferencës së modelit të kombeve të bashkuara në Shqipëri. Ndërkohë neve deri në datën 15 prill pranojmë aplikime dhe çdo delegat ka vendimarrje për një vend. Pra ai sqaron vendimarrjen dhe mendimin e tij për të mbrojtur vendin e vet. Gjatë ditëve të konferencës do të ketë edhe surpriza për pjesëmarrësit. Së fundi, organizatorët ftojnë stafet akademike dhe të rinjt që të aplikojnë në adresën e Facebookut Tirana Model United Nations. Gjithashtu, aplikimi dhe kontaktet për të interesuarit bëjnë në numrin 069-23-30-888, i përdorshëm edhe me WhatsApp e Viber për çdo student.